Arestimi i Olesja Dukës dhe sekuestrimi i disa pronave të saj janë kryer në kundërshtim me ligjin dhe janë të pambështetura në prova. Kështu është shprehur avokati i stomatologes Olesja Duka, e cila u arrestua disa ditë më parë me akuzën e mashtrimit. Avokati Arben Langozi shprehet se e vetmja provë që prokuroria ka ndaj Olesjas është deklarimi i saj si person që ka djeni, dëshmi që gjykata e pranoi si të tillë në mënyrë të palishme. Gjithashtu avokati thekson se pavarësisht se gjykata nuk ka pasur asnjë vërtetim mbi pronat e 38 vjeçares, ajo vendosi sekuestro mbi disa apartamente që i përkasin familjarëve të saj. Kemi një seri pronash të sekuestruara. Nga ana e gjykatës, në mënyrë abuzive është vepruar duke vendosur sekuestro pa pasur një vërtetim nëse ekzistojnë këto prona apo jo. Pronat nuk janë të Olesjas, janë të prindërve të saj, të cilat janë të trashëguara dhe gjykata përsëri e ka cënuar pronë. Nisur nga ky fakt, avokati akuzon gjykatën për një anshmëri dhe ka depozituar ndaj gjyqtares Eda Kaja një kallëzim në gjykatën e krimeve të rënda. Kundrejt gjyqtares në fjalë Eda Kajo, kemi depozituar kallëzim në krimet të rënda. Dhe prandaj thash që në rast konkret, mbrojtja jonë fillon nga sulmi, sepse duhet të eliminojmë këto padrejtësi që kryen, pastaj ne duhet të kalojmë te mbrojtja jonë dyshohet se gjykata ka lidhje me palët në proces, që është kallëzuesi. Sipas avokatit Langozi, Olesja ka rënë viktime një skeme ku exchange të ndryshme kryenin lëvizje monetare për të pastruar parat. Kjo skem është e trilluar nga ana e palëve. Kemi të bëjmë, edhe kam theksuar më para, që kemi të bëjmë me një rrjet pastrimi produkteve penale. Janë një seri exchange-ës të cilat shkëmbenin vlera financiare me njëra tjetërën për të dalë më pas një produkt të pastër. Në këtë skem kemi të bëjmë me të ish drejtor i drejtorisë së pastrimit të produkteve veprës penale në Ministrinë e Financave. Dhe është prapa skema e gjithë e kësaj historie. Në funksion të kësaj skeme, Olesja Duka dhe familjarët e saj janë kërcënuar nga kallëzuesit, e megjithëse ajo e ka deklaruar këtë fakt në sallën e gjyqit, nga organet kompetente nuk është marrë asnjë mas. Po ashtu, sipas avokatit, gjykata ka vepruar me dashakejsi dhe diskriminim, pasi gjatë dhënjes së masës së sigurimit në sallë, nuk janë lejuar prindrit e saj, por mediat, me qëllimin e vetëm prishjen e imazhit të së akuzuarës.